Shikuesruar, përshëndetje, mirëseerdhët në emisionin e përjavshëm Diplomatikus. Ndodhemi në ambientet e ambasadës së Zvicrës për të zhvilluar një bisedë me ambasadorin e këtij vendi në Shqipëri, zotin Christoph Graf. Mr. Ambassador, thank you for coming. Mirëmbrëma, dhe faleminderit që po konsideroni marrëdhëniet ndërmjet Zvicrës dhe Shqipërisë. Zoti ambasador, një total prej rreth 45 vitesh marrëdhënie mes Shqipërisë dhe Zvicrës janë shënuar gjatë këtyre 45 viteve, cilat janë disa prej momenteve më të rëndësishme mes dy vendeve tona. Overall, I think between in these 45 years the relations between our two countries have been strengthened continuously. Kemi pasur një bashkëpunim që ka ardhur gjithmonë e në rritje, duke forcuar. Në fillim ka filluar me vitin 70, kur për herë të parë lidhen lidhje diplomatike dhe mbuloi nga ambasada e Beogradit në ish Jugosllavi. Në vitin 1992 erdhi për herë të parë hapja e përfaqësisë zvicerane në Shqipëri dhe 3 vjet më vonë kjo u rrit akoma më tepër në nivel ambasade. Created it up 3 years later, putting an ambassador ahead of this representation to the office. So I think that was also a second milestone. And in this difficult year of 1997, pastaj erdhi viti 1997, kur zyra e bashkëpunimit zviceran u hap në Shqipëri në një kohë turbulirash. Since then, even Switzerland considers Albania as a që nga viti 1997, ka ardhur duke u forcuar marrëdhëniet. Në atë kohë, Zvicra vendosi që Shqipëria do të ishte një vend prioritar për të përfituar nga ndihma e bashkëpunimit dhe për zhvillim. Por, akoma më me rëndësi janë vitet e fundit, kur vizitat e niveleve akoma më të larta nga zyrtarë zviceran kanë ndodhur në Shqipëri. Në vitin 2013, kryetarja e parlamentit të Zvicrës, Maja Graf, ishte këtu për një vizit me një grup deputetësh, dhe akoma më rëndësishme ishte vizita e presidentit të konfederatës së Zvicrës, zotit Didier Burkhalter, i cili vizitoi Shqipërinë në vitin 2014. Në atë kohë, ai ishte gjithashtu dhe kreu i radhës i OSBE-s. Të gjitha këto vizita, të cilat vazhduan më vonë, treguan rëndësinë që jep Zvicra Shqipërisë. Dhe më së fundi në javë të fundit ne patëm një vizit nga zëvend sekretari i shtetit për marrëdhëniet me jashtë, zoti George Martin, i cili gjithashtu bërë një vizit rëndësishme. We had the visit of Deputy State Secretary George Martin, I think also a very high official here, so I think we have a continuous exchange at different levels, at high level, but also at operational level. Që nga e ko, por veçanërisht pas rënjes së komunizmit, Zvicra ka qenë gjithmonë një nga donatorët kryesor për Shqipërinë. A mund të na identifikoni disa prej atyre fushave që janë më me rëndësi dhe që Zvicra ka dhënë kontributin kryesor? I would mention mainly three fields, of course there are others, but I would mention, for instance, unë do të përmendja tre kontributet kryesore, natyrisht katër të tjera, por duke filluar që nga viti 1992, ne ndërhyjmë për situatën e energjetikës në Shqipëri dhe kryesisht në situatën e sigurisë të prodhimit energjetik dhe furnizimit energjetik. Ne, si Zvicra, si Shqipëria, kemi burime të ngjashme të ujit dhe prandaj ndërhyrja në prodhimin e hidroenergjetikës ishte një nga gjërat e para. Ne gjithashtu kemi ndihmuar në sigurinë e digave. Më vonë dhe në fakt vitet e fundit, një nga kontributet është dhe ndërhyrja për realizimin e gazsjellësit transadriatik TAP, pra, në të cilin Zvicra ka kontribuar në mënyrë të dukshme si nga ana e kompanive private zvicerane, ashtu dhe nga ana e qeverisë zvicerane. Ky projekt ka një rëndësi të dorës parë për Shqipërinë, pasi në fakt Shqipëria është dhe një nga vendet e para ku ka filluar implementimi i tij. I mean, Albania is the first country where you really started with construction. That's maybe for the energy, and in this sector we're also
engaged currently and in the future. Gjithashtu një nga sferat e tjera të kontributit zviceran është sfera e arsimit të formimit profesional. Ne kemi dhënë rreth 20 vjet mbështetje për të zhvilluar kurrikulumin, programet në rreth 17 shkolla profesionale nëpër Shqipëri, nga të cilat me sa jemi formuar ka rreth 1000 nxënës të cilët diplomohen aty çdo vit. Të gjitha nxënës kanë përmbajnë pranë në vetvete një lloj prekje zicerane. Së bashku me partnerët tanë Austrinë dhe Gjermaninë, ne kemi implementuar tradicionalisht sistemin ton të dyfisht, pra sistemi ku ana praktike kombinohet me mësime teorike. Pikërisht këta student pra janë më të aftë tani sepse ata kanë aftësi praktike. Një fushë e tretë ku është, kjo është dhe më afër zemrës zvicerane, ku ne kemi kontribuar, është demokracia direkte, demokracia vendore, ku ne kemi mbështetur procesin e decentralizimit dhe agendën e që ka qeveria shqiptare për të realizuar decentralizimin. Zvicra, përmes ekspertëve të saj, ka sjell përvojën zvicerane këtu. Një nga shembujt është dhe në javët e fundit, kur 21 nga kryebashkiakët e sapo zgjedhur kryen një vizitë studimore në Zvicër për të shkëmbyer dhe për të mësuar mbi menaxhimin e mbetjeve, në menaxhimin e shëndetësisë dhe aspektet e tjera. That where we think we have this somehow entrenched in our DNA. Aktualisht Zvicra është donatori i katërt në disa aspekte dhe i treti krahas SBA-s, Gjermanisë dhe Italisë për programet e zhvillimit në vendin tonë. A keni gjetur në Shqipëri vullnetin e duhur, por edhe aftësitë e nevojshme për t'i çuar përpara këto projekte? Maybe first of all to say that we are the fourth bilateral donor, as you mentioned. Sa për të saksuar, në fakt ne jemi këtë katërt donator bilateral. Të mos harrojmë që këtu është BE-ja, Bashkimi Evropian, që është nga më të rëndësishmit, gjithashtu Banka Botërore, si dhe institucionet e tjera ndërkombëtare të cilat janë të rëndësishme. Por në fakt nuk është sasia e kontributeve, por është ajo që ti bën në aspektin cilësor. Ne kemi gjetur këtu një dritare të mundësive për të sjellë zhvillim, sepse edhe qeveria ka një nxitje të fortë për të kryer reforma dhe për të zhvilluar këtë. Of course the drive for reforms is very laudable and I have heard the word speed and that it we want to have these reforms fast many times. Në këtu vëmre që nxitja pra që ka qeveria është e dukshme, por unë gjithashtu dëgjoj që flitet për shpejtësi dhe shpejtësi të shpejtë të lartë. Por ajo që ka dhe rëndësi është vazhdueshmëria dhe e kryerja e gjërave në një mënyrë më të thellë dhe të qëndrueshme. Zvicra është gjithashtu e përfshirë në konsultime dhe në përfshirjen e shumë aktorëve. Është rëndësishme të dëgjohen dhe zërat e kryetarëve të bashkive, zërat e anëtarëve të këshillave nëpër nivel vendor, pasi ata janë afër veprimit konkret vendor dhe ata mund të jenë aktiv për të kontribuar në këtë proces. Maybe have also to mention that besides aligning to government policies, may and also besides the principle of participation and consultation. Përveç harmonizimit me prioritetet e vetë qeverisë shqiptare dhe parimit tonë që të përfshihen të gjithë në konsultime, ne gjithashtu kemi dhe konceptin e rezultateve. Është shumë e rëndësishme që të tregohen rezultate konkrete në lidhje me reformat që po ndërmerren. Kjo është e rëndësishme natyrisht përpara publikut shqiptar, por gjithashtu e rëndësishme për ne edhe për publikun zviceran, pasi bëhet fjalë për kontributin e taksapaguesve zviceran. Pra, është e rëndësishme të tregohen rezultate. Bashkëpunimi zviceran gjithashtu në këtë aspekt është praktik dhe shumë konkret. Hands-on and very practical. I said that there is a
somehow an opportunity, a reform drive. I think that's, of course, important for really go forward. Veç mundësi që na jep kjo nxitje e fortë që ka këtu për reforma, gjithashtu është e kuptueshme se qeveria kërkon të ketë rezultate në një kohë të shkurtër. Por nga perspektiva e qytetarëve, mund të kuptohet gjithashtu që ata presin të shohin se ku shkojnë taksat e tyre dhe që të kenë më shumë mundësi për të mësuar mbi këtë proces. Dhe kjo duhet marrë në konsideratë. Shqipëria është interesuar për të ecur përpara dhe në këtë aspekt Zvicra e mbështet përpjekjet e Shqipërisë për të integruar në BE pavarësisht se Zvicra vetë nuk është pjesë e Bashkimit Evropian. Si që thate dhe ju, Zvicra nuk është pjesë e Bashkimit Evropian, me që të mbështet Shqipërinë në procesin e integrimit, a nuk i duket se ritmi me të cilin po ecën në Shqipëria është i ngadalt? I think that's of course a very ambiguous question. I think processes, political processes take time. Kjo në fakt është një pyetje disi e vështirë, pasi proceset politike në vetvete kërkojnë kohën e tyre. Pak ndim nga jashtë në këtë aspekt mund të ndimoj, por nuk e kryen dot të gjithën. Mos harrojmë që duhet që edhe njerëzit të përgatiten për arsye se të kërkohet dhe një ndryshim i mentalitetit, një farë ndryshimi në kulturë, në mënyrë që të përgatitesh për të futur në Bashkimin Evropian. Në rasin tonë, Zvicra vërtet nuk është pjesë e Bashkimit Evropian, por ne jemi Evropian për nga kultura dhe nga mentaliteti. So I think it's more important that really the reforms that are undertaken really bring change. Gjithashtu, më rëndësishme se në aspektin e reformave është se a sillin ato ndryshim apo jo. Për shembull, në rastin e reformës së energjisë, ajo duhet të jetë e qëndrueshme, e vazhdueshme. Qytetarët kanë nevojë që të fitojnë besimin. Dhe këto reforma të mos jenë superficiale për të shkojnë thellë. To anchor it than just to do it superficial. Le të marrim gjithashtu shembullin e zgjedhjeve të qeshorit. Unë vetë isha një nga vëzhguesit e këtyre zgjedhjeve së bashku me misionin e ODIHR ose BE-s. Dhe ajo që vurare është që këto zgjedhje ishin të mira, më të mira se më parë, pavarësisht se kishte probleme të vogla, por ajo që duhet të them është që gjithmonë ka një rezultante pozitive, por çështja është të balancohet me pritshmëritë se sa gjithmonë diskutimi është sa shpejt mund të ecin këto reforma. And I think also some reforms are maybe more challenging than others. I think in energy. Gjithashtu është e rëndësishme, pra i kthehemi faktit që sa shpejt mund të ecë një reformë. Po të marrim rastin e reformës në energji, duhet pasur parasysh dhe që të gjithë qytetarët, qoftë në Zvicër, qoftë në Evropë, kërkohet që të paguajnë energjinë që konsumojnë. Por kjo duhet parë edhe në aspektin që sa janë të mundur disa për ta paguar ose jo. E njëta gjë është në reformën e drejtësisë, pra duhet parë se sa rezultat do të ketë kjo dhe sa është e mundur që të shkaktojë ndryshim real. Zoti ambasador, në strategjinë e Zvicrës për bashkëpunimin dhe zhvillimin për periudhën 2014-2017 janë akorduar rreth 88 milion franga zvicarane, janë rreth afro 80 milion euro për të kontribuar për demokratizimin dhe ekonominë e tregut që përfshin të gjitha grupet. A mund të dim ku shkon pjesa më e madhe e këtyre fondeve? As I mentioned before, I personally think it's the volumes, the funds are not the important part. Ashtu si thash dhe më parë, volumi në base nuk është aq i rëndësishëm, sa që është rëndësishme cilësia e programeve tona, por në fakt ky në përgjithësi ky rreth 80 milionë euro është për këto vite që është akorduar, është shpërndar në mënyrë të barabartë në ato katër fushat tona të punës, duke filluar nga infrastruktura urbane dhe energjia, qeverisja vendore dhe decentralizimi, zhvillimi makroekonomik, por mos të harrojmë dhe një më të fundit sferën ku ne pas fundi jemi futur është shëndetësia, pasi kemi filluar një program për të mbështetur shëndetësinë, sidomos në zonat rurale dhe më të përvëmendur.
Zoti ambasador, dëshiroj të ndalemi pak tek marrëdhëniet ekonomike mes Shqipërisë dhe Zvicrës. Si janë ato, si mund të intensifikohen më tej dhe interesë dy palëve sigurisht? For the time being, we have about 30 Swiss... Në këtë moment, ne kemi rreth 30 kompani zvicrane të cilat janë aktive në Shqipëri. Përsa i përket nivelit të shkëmbimeve traktare, ne kemi rreth, a i shkon rreth 20 milion franga zvicrane, nuk është tepër shumë, nuk është tepër i lartë, dhe unë mendoj që kjo mund të rritet, dhe mendoj që ka gjithmonë hapësirë që marrëdhëniet tona komerciale dhe traktare të rritën më tej. These commercial and economic relations are intensive. Për shembull, ajo që njihet më shumë është që kompani farmaceutike nga Zvicra janë aktive në tregun shqiptar, por desha të përmend gjithashtu një kompani si Axpo, e cila është një nga aksionerët e gazsillësit transadriatik TAP. Zoti ambasador, si pas mendimit tuaj, çfarë do ta nxiste një investitor zviceran që të vinte të investonte në Shqipëri? If I talk to the entrepreneurs here and also sometimes to visitors from the private sector. Nëse unë flas me investitorë të cilët janë këtu ose me vizitorë që vinë nga Zvicra, ajo që rezulton është se interesi i tyre më i madh do të ishte në zbatimin e sundimit të ligjit. Të gjithë bizneset kanë nevojë për një lloj parashikueshmërie. Ata nuk preferojnë që të mbështeten në njofjet personale ose në njofjet e miqve që kanë për politikë. Dhe rasti konkret është i një rasti të njohur ku është një proces gjyqësor që zgjatet rreth 15 vjet dhe i cili nuk është një rast i mirë për jo vetëm për bizneset zvicrane, por për asnjë biznes. Parashikueshmëria pra për bizneset ka shumë rëndësi. But of course there are also very interesting aspects of Albania for businesses, I think the labor. Por Shqipëria gjithashtu ka edhe aspekte të saj interesante. Një nga këto është forca punëtore, e cila është e arsimuar dhe relativisht në kostot e ulët. Ka shumë rëndësi që të kenë aftësitë e duhura forcat punëtore pra. I think there as I mentioned earlier, I think these very practical oriented. Shumë rëndësishme që aftësitë praktike të fitohen dhe trajnimi në vetë vendin e punës do të ndihmonte këtu. This aspect. Zoti ambasador, flasim shumë për korrupsionin, krimin organizuar në vendin tonë, vazhdojmë të mos shikojmë ndryshimet më dha, vijojmë të shikojmë njerëz të zhgënjur për para spitaleve, gjukatave, cile do t'ishte mënyra më e mirë për t'i bërë njerëzit të jetojnë të qetë këtu? Of course, that's a very difficult and broad question, Mr. Kaqori, but I think you know, I know, I think that the perception... Natyrisht që kjo është një pyetje e vështirë dhe shumë e gjerë, se si që di dhe ju, si që di dhe ju, si që di dhe unë, korrupsioni është kreti për hapur në Shqipëri. Por korrupsioni ka disa aspekte psikologjike, të cilat kanë të bëjnë me besimin dhe me perceptimin. Nëse marrin vetëm një qytetar, mesatar, i cili për një rishfet ose korrupsion të vogël, bëhet shembull, kjo duhet shoqërohet gjithashtu edhe me shembuj më serioz të kësaj lloji. Get out of corruption. It's of course also a very complex phenomenon. I think you won't change this also from one day to another. I think it's also linked to the salary level. Në këtë aspektin e korrupsionit duhet parë edhe çështja e shpërblimit. Pra, nëse rrogat janë të mjaftueshme, sa ndikon kjo korrupsionin? Një nga sferat e tjera me problematike në Shqipëri në këtë moment është migracioni. Shohim që ka shumë që duan të ikin, rreth 2/3 e të rinjve sipas një studimi të fundit preferojnë që të largohen nga Shqipëria. Kjo është shumë shqetësuese. Një aspekt shumë i rëndësishëm në lidhje me luftën kundër korrupsionit është ndërtimi i besimit. Ndërtimi i besimit ndodh për shembull në rastin tim, unë edhe kur punoj me kolegët e mi,
dikush më thotë që ti duhet të besosh, por besimi kërkon kohë. Besimi kërkon që të shihet rezultati. Dhe edhe unë kërkoj kohë që të shoh besimin. Kështu që njëta gjë me korrupsionin, duhet të shihet rezultati dhe duhet të shihet se si po zbatohet relation and that can't be done overnight. Zoti ambasador, Europa përballet me një val të madhe refugjatësh. Si mund të zgjidhet kjo situatë? Albania and Switzerland I think have been Shqipëria dhe Zvicra janë në fakt akoma të paprekura nga kjo val, por në fakt është një tragjedi kjo që po ndodh dhe un po e vëzhgoj atë. Great concern. Jam i gëzuar që shoh tani që kjo ka filluar të marrë një rrugë zgjidhje në formën e bashkëpunimit, ku vendet e ndryshme evropiane kanë rënë dakord që të ndajnë, të shpërndajnë pra valën e refugjatëve, gjithashtu dhe Zvicra, e cila është një nga vendet në Evropë, do të marrë përsipër pjesën e saj në këtë. Por çështja e shpërndarjes së refugjatëve është vetëm një zgjidhje afatshkurtër. Pikpamja e Zvicrës është që problemi duhet të menaxhohet në burimin e tij. Dhe në këtë rast pra është në konfliktin në Siri. Në këtë aspekt, Zvicra vetë është e gatshme që të ndikoj qoftë politikisht duke sjell palët së bashku për të mundësuar konsultime dhe bisedime, por gjithashtu Këshilli Federal në javën e fundit miratoi një paket ndihmash humanitare të cilat do të shkojnë për të ndihmuar pikërisht në aty ku është vatra e prodhimit të refugjatëve. Gjithashtu tani vëzhgohet që edhe Shqipëria sapo ka marrë hapat e parë për të përgatitur dhe është e rëndësishme që të jetë përgatitur, por edhe që tregon shenjat e solidaritetit. And also to show signs of solidarity. Zoti ambasador, organizatat ndërkombëtare ka një rol të rëndësishëm përsa i përket forcimit të demokracisë në vendin tonë, për shembull kemi rastin e Këshillit të Evropës ose BE e të tjerë. Ato janë këtu sigurisht për të mirën e popullit shqiptar. Cili do të ishte qëndrimi i duhur i qytetarëve shqiptar ndaj këtyre organizatave në rast kur ato i shohin gjërat ndryshe nga qeveria apo edhe udhëheqja politike? Yeah, I think that's exactly the good and right questions. Kjo është në fakt pyetja shumë e duhur. Edhe unë gjithashtu e kam bërë pyetje vetes, çfarë mendojnë qytetarët shqiptar për performancën e organizatave si Këshilli i Evropës apo OSBE-ja. Nëse unë shoh për shembull se çfarë kanë bërë OSBE-ja në Shqipëri, një nga këto është monitorimi i zgjedhjeve, procesi monitorimi të zgjedhjeve. Një nga tjetër aspekti punës së BE-s ka qenë përballje me të kaluarën. Ka qenë inkurajimi që të shihet e kaluara komuniste dhe dosjet e sigurimit, pasi këto janë të rëndësishme për një shoqëri. Një tjetër shembull është nëse fundmi miratimi i kodit të sjelljes në parlament që ishte i frymzuar nga OSBE-ja. Kjo është një tjetër shembull i asaj që duhet bëjë Shqipëria për të ecur në shtegun e saj drejt integrimit evropian. It's path to Europe. But I think it's of course Albania and the por natyrisht që është vet populli i Shqipërisë dhe qeveria e Shqipërisë ata të cilët do t'i duhet të vendosin se si shohin dhe çfarë duhet bëjnë me organizatat ndërkombëtare. As a Swiss citizen I can say of course since we have had the presidency of OECD si një qytetar zviceran unë e shoh pra OSBE-n gjithashtu në dritën që vetë Zvicra ishte kryesuese e radhës ose bëhes vitin që shkoj, por gjithashtu në Shqipëri unë shoh që misioni ose bëhes tretohet nga një njeri me shumë përvoj, si që është Zoti Rauning. Roli ose bëhes është shumë i qartë dhe shumë i mirë gjithashtu në zgjidhjen e krizës e Ukrajinës kohë të fundit. Of course, at the international scale in the Ukraine crisis. Një pyetje që mund t'i bëjmë vetes është çfarë do ndodhte nëse OSBE-ja nuk do të ishte aty në rastin e Ukrainës. Nëse OSBE-ja nuk do të ishte aty, unë kam bindje që pavarësisht se është kritikuar se nuk bëri mjaftueshëm, nëse OSBE-ja nuk do të kishte qenë në Ukrainë, jam i sigurt që do të kishte pasur një numër shumë të madh të vrarësh në konflikt.
Unë mund të përmendja këtu faktin që SBA sa për mori një çmim në Gjermani. Gjithashtu do të përmendja faktin që organizata si SBA, të cilat janë shumë paqë, multilaterale, janë më të besueshme në vetvete, pasi ato balancojnë interesat e shumë vendeve. Më shumë se sa marrëdhënie dy paqe, ato krijojnë mundësitë pra që interesat e të gjithëve të jenë në harmoni. Për shembull, SBA ka 57 vende anëtare. It's the mix of 57 interests of these countries and members. Zoti ambasador, faleminderit që na kushtuat kohë për intervistën. Thank you very much. It was a pleasure to have this exchange. Ju falenderoj gjithashtu juve për këtë shkëmbim dhe ju uroj popullit shqiptar dhe qeverisë shqiptare shumë të mira në të ardhmen dhe unë pres që të jem këtu dhe për një kohë në të ardhmen, pasi më pëlqen të jem këtu. Started my first year with very good memories. Shikoj zëruar, ju falenderoj për vëmendjen. Bashkëshimi javën tjetër, vijoni të na shkruani sugjerimet tuaja në faqen tonë Facebook dhe të na ndiqni në faqen tonë në YouTube. Mirupafshim. Thank you.